nuk është fare le të jesh vetvetja. Veçarisht në një shoqëri e cila me çdo kusht mundohet të të bëjë si dikush tjetër. Pra, për të qenë vetvetja, të këshilloj që të ndjek 7 hapat që vijojnë. E para, mos e qorto të kaluarën tënde, pasi që ajo që ti je sot, ja ke borç asaj që ishe dje, pra ndalo ta qorton të kaluarën tënde. E dyta, fakti se të kanë zhgënjirë të tjerët në të kaluarën tënde, të mëson që ti të kupton se nuk të meriton kaq lehtë se cili. E treta, fakti se të tjerët kanë qenë të padrejt ndaj teje dhe të kanë lënduar, të ka mësuar që ti të bësh më i fuqishëm dhe më i fort për sfidat që ti ofron jeta. E katërta, ajo që ti gjoja ndonjëherë mendon se ke marrë rrugën e gabuar në të kaluarën, ajo të ka mësuar që ti sot të jesh në rrugën e duhur. E pesta, ajo që në të vërtet ke humbur deri tani, të ka treguar se kush dhe çfar nuk është e rëndësishme për ty. E gjashta, fakti që ti ke kërkuar lumturin kudo dhe të secili dhe nuk e ke gjetur, të ka treguar se ajo në të vërtet fshihet në brendin tënde. Dhe të lutem, një gjë mos haro, një thënie të një mendimtari të madh. Nuk është lehtë ta gjesh lumturinë. Është shumë vështirë ta gjesh në vetvete, por e pamundshme ta gjesh diku tjetër. Dhe e shtata, nëse je krahasuar në jetë, atëherë ti ke parë vetëm atë që të ka munguar dhe jo atë që ke pasur. Dhe nëse do të vazhdojnë të krahasohesh në jetë edhe më tej, atëherë gjithmonë të jesh më afër vuajtjes se sa lumturisë tënde.